Urat Tibel të ndërtuara për disa fshatra vijojnë të jenë problematike sa i përket shtresës së tyre, duke qenë se shtresa bëhet me dorraz druri, ajo nuk është shumë rezistente ndaj peshës automjeteve që kalon mbi të, por edhe ndaj kushteve atmosferike. Dorrazat dëmtohen shpesh duke bërë që kalimi mbi këto ura të jetë i vështirë dhe i rrezikshëm. Në një situatë të ngjashme ndodhet edhe ura që lidh një pjesë të fshatrave Darës dhe Fshat me Klosin në vendin e quajtur Ish Pazari i Vjetër. Siç duket nga pamjet, shumë prej dorrazave janë thyrë e shumë të tjera lëvizin duke bërë kalimin të vështirë për banorët që e përdorin. Këta do fundit tani jashtë kamerës tonë se shtresa e urës duhet të ishte llamarine pasi reziston më gjatë dhe është më e sigurt. Megjithatë, banorët e të dy fshatrave të Klosit që përdorin këtë urë kërkojnë që riparimi i dorrazave të bëhet her pas here për shkak se ato janë dëmtuar në një kohë kaq të shkurtër. Për banorët përdorues të kësaj ure, ajo mbetet e vetmja alternativë për të kaluar në automjetet e tyre në rrugën nacionale në afërsi të qytetit të Klosit. Po ashtu problem mbetet edhe gjendja e rrugës nga ura në brendësi të fshatit. Ura në fjalë është ndërtuar rreth 7 vite më parë si një investim i Bashkisë Klos dhe Ministrisë së Mbrojtjes.